dele. Yeah. Se gjithë është tiduar si platforma është pjesa fundore e shëbitores për e vende për se të Sarandës realisht i ka munguar një investimi tjetë. Shumë bukur edhe ka shumë sy, ha? Shumë të regionistë edhe qytetarët që aksesojnë për ditë të shprejnë në esinë sepse ka është qasje krejt tjetër, jo vetëm për qytetarët sarandjot, por edhe për turistët. Shëtitorja fillon që nga... Një sistemim të plajit po, që do bëhet... Po, do ketë, do ketë. Në shikrish plajiris ka gjithuar kështë. E bizis ka gjithuar, për do bëhet një sistemim... Po, po, ketë, në fund fare do ketë edhe do mbushit. Edhe do mbushit. Pa një bëhet një plaj i bugur. Ma dje, në momentin e parë që ne ndërrym këtu, zoti kryeministër, pati një reakcion edhe nga një qytetar të cilë kërkonin do mënë mos në rrire në plajsh, po tani që realisht situata ka ndryshuar, që e aksesojnë shumë të nëmë qytë. Kemi ma dhe njërë që bëjnë plashë në talishtë. Dhe po që vazhdojnë deri afër portit, edhe është ajo që... Pem? Po, pem. Që e mbjën pisha? Pisha. Faktikisht, me projektin kemi diskutuar edhe për mundësin e alternimit të qepërimit. Edhe tu do ishte do më thoshme të bëhet e njëta gjithë që kemi bëhet dhe bulevardës dhe ujë parë. Në ato zgarat? Ato zgarat janë fantastike. Ato zgarat janë fantastike. Ato zgarat në mungojnë në bulevardën e Vlorës. Që dihet ajo copa me toke dhe fillon lonjatëria edhe... Pjesa fundore e shëtitores që përfundon afër portit lidhet me ato që ka diskutuar më parë për pjesën e muzeumit arkeologjik, por edhe rivlerësimin e gjitha në fasadave. Liga me të? Po pas ka shumë sy, ëh, edhe kjo pjesa këtu. Aty është më fantastike sepse ka merë dhe më shumë zgjerim në shtratin shëtitore, të këtë platforma e dytë. Cila mund të shumë... Kënë s'ka pas, kjo plajji këtu ishte plajji, vero. Plajji, ka qënë këtu ku të shkallë. Dhe dhe thamë, ku janë këto paletat, ka të të aty është mbushja dhe aty, apo shtrija të më shumë? Ja, e kam mbush dhe. Si fenomeni dikon fileve, e mbush i dhe. E qartë, po dhe aty është pika, dhe në tani duhet sistemuar, e? Ku, kje ka atje? Dhe shkoj dhe e gjysma, ha? Dhe dhe gjysma. Dhe gjysma e asaj? Po. Kuj detaj i burturës? O, shumë mirë. Shumë mirë. Shëtitorja vjerën kështë një burturë, të i ullë e shumë. Ja, atje, sa bukur është atje, ajo është e mëruar atje. Po prapë dhe atje duhet sistemuar pjesa e shkallës. Sistemuar pjesa e shkallës. Pjesa
ka publike private, aty duhet bashkëpunuar me ta, edhe do të thonë cila për këtë pjesë, në këtë pjesë, por kjo është të gjitha një panohet një model zhvillimi, një thush kjo, do le edhe për këtë të një kjo, në bejnë. E rama! Po këto do imi në kabinan, dhe në kjo prej kjo s'ka është, ku se kabinan në imi në të kompë. Tu të shikuron dhe zgjeruar, të platforma, në është. Një e qundu dhe, se në bandë në nga kjo qundu. Ande opën dhe ishë të këtu, ishte si ju kaloje në... Ishte stacioni treni. Nikoj që gjithë kjo pjesë aktu është të... Gjitha ka dhe një gjithë të bërë që është koncept shumë i bugur, koncepti që u bërë të ksheshi... të ksheshi i Madhe Tiranë, që është dhe bej, që bërë në bashkë një numër apo karike metalike. Që lijen të lira, që janë edhe në Paris e përdojnë shumë, edhe në Berlin e përdojnë shumë. Një karike metalike, ato ajo formë, që është pare thjeshtë, i ka bashkia, edhe i vë në mbasdite, i vë, që edhe njerëzit majë ule në mënyrë spontane në përto, edhe bëhet shumë, së është vetëm ecje në këmë, po kush do t'ullet, kryen grupe, 2, 3, 1, një moment ka ikën shumë aty edhe shëtë betit betër. Ato bëhen një thjesht modelin dhe mund të bëjë bashkia, dhe s'ka problem. Shpëndarë. Gjë shpëndarë një, për dhe prodhimin e karikën. Platforma e dhjë. Sa buë është kjo? Sa qatë? Edhe një qka që shumë në qive koncepti moleve, që po e shtrim nga do, moleve dhe vegjë për të kryuar këta qarkullimin në përmjet detit, water taxi, të bëhe dhe një një pikë lidhja me aptikën të sama aptikën, të kam tjetë aptikën. Shumë bugur, edhe të ngjyrat e ngurët dhe shumë bugur. Nga e ngurët? Nga Lora, Sjene. Tu ka shkall, një edhim një zgjidhje këtu, sepse pjesa fundore ka... Jeni problemë është dhe këtu si mblorë, e? Po, e kemi diskutuar dhe... Nuk, po nuk bëhet do të një gryrje që tjeli qikë po pak e rëshqishme se ajo... Tret shumë të madhe. Tret shumë të madhe, shumë i centi, 3 centi. Ka japë variantin e pastrimit periodik. Ose vendosen në segment dhe segmente disa si platforma druri. Gjatë kohës e verës, që e di që kalon aty për që në të putesh në dhe. Nëse nga to, janë to plastik e gjithë, që kanë të mos të rëkyti në të skuadet. Plastik e gjithë e kota me dhe. Si do duhe? A ty nga taj të vona në korinë. Ndryshimi ma, duhe që qytetë tjetër në bregë, e? Se ashtu ishte si... I mdryto. Ka në nga gëtë dhe lejt dhek atmosferë. Në kërri, i lakë, ka shumë djelë, qytetit më me djelë. Tu do të trakojë. 300 ditë djelë. Në vetë djelë, në vetë djelë, në vetë djelë, në vetë djelë. Si e? Ministri e turizmit dhe kryetari e bashkisi duham, se janë edhe për deputetit, s'ka në kështë, për kanë bërë shumë. Ndalo pak aty të bëjnë fotografi bashkë. Si e? Një, sa më. Një? Një. Shumë përzime, se të duham, të përës paske pa. Shdo gjënë regullë, o? E shikon mo, ja, qartë të bëri partia demokratike, ty. Ua, të degeneroj fare. Të degeneroj fare, edhe ti prape do. Demokratike? Po. Partia demokratike, sa djetë, ata e ke hipotekën të garantua, ata të logërë që e kanë bërë të vënd, që që edhe gabime të bërë shti e fare. Ti me pëndënje, prapë, hajde. Prapë me pëndënje, dhe të shumë, dhe Thank you.
Ishte pjesa më e ngushtë dhe s'mund të ndërhynim tek limani, ndërkohë që pjesa tjetër kemi ngrënë aty e limanit, ajo do vishet dhe ajo apo do rri ashtu pjesa tas për sipërfaqen. Preket dhe ajo vishet atë pjesa e limanit. Stresa tas për shtrimin. Do të rri ashtu siç e pra shtrimin, shtrimin. Po. Jo, për shtrimin. Do të shtrohet si këtu. Ka vendin shtypuar këtu. Norvegjes, tani kanë ardhur në mbrojtje. Po të vëmë vallë. Vallë të pasë parë. Po na po të blen. Po të rëndë të blen gjë shumë më në shëndit. Tani më gjen të shumë më. Dorsa edhe norvegjes po ashtu do të bëjë. Dorsa serb do të kemi ukrainasit janë edhe në gjatë sezonit. Italianët viva do të bëjë një do të bëjë projekt i anëve. Dhe këto do të mbulohet dhe të maskohen. Ha? Duhen si... Në të brapa. Kush? Kine Maja dhe Rora. Kine Maja dhe Rora. Sa e gjatë është kjo nga të dhjimë punë? Të janë pjesë projektit? Janë pjesë projektit. Po pra pjesë këti projekt? Po pra po. Si jeni? Duam pjesa e gjelbërimit. Deri tek paletat është pjesa e shtruar me plakë, pastaj gjelbërim gardinapo. Dhe aty ka shkallë? Po, po ka shkallë, por ja kanë shkallë aty sepse është plazhi publik. Gjithë Vinë edhe më pasme plazhi gjithë kjo via bregdetare nga porti deri tek Vasojoni që përtuar e trajtojnë nga bashkia me pagesë për qytetarët në ponë e plazhi. Ne e lamë të lirë publikit, sepse impakti që jetët e qytetarë kreativisht me benefitet që ne kishim ishte ka për kushë. Që dhe banë e ty sa këpër ka? A i është që kur është dhe të dikoja? Që në kohën e... Ka për... A i duhet ruajtur? Ka konservuar. A i duhet konservuar e së dërvani? Po. Duhet pastruar? Po, pati jetë si qështë. Duhet parë qarë elementet shka, duhet pastruar, si se sistemuar të rejtë si qështë. Sa është ishte nga ta që dërvani të demokratisë. Të tonim ne që të konfërshin kishën e palma të përruajtur e historikën edhe këtë vijen. Edhe këtu fasada dhe një rëndë akortë në qënë. Si pishën e palma? Në vend të pishë të gjithë punë avardi ka qenë një ose palma, mos të vëmë pisha të ndej të të reja të, po të pishin vëmë palma. Qoftë, po për historikun edhe për imagjin e zonës dhe të parë. Pishat, kur majnë formë në tyre janë gjëja më bukur në qytet, edhe në brejnë. Duan shumë kohë të rriten, po kur rriten janë pavarësisht. Dhe janë shumë më jetgjata dhe janë shumë më të shëndetshme. Si jeni? Do shkoj do ketë punime? E njita situatë. E njitore, të rovo. Veshje e të përfajsore. Ashtë të nuk bëhet me edhe ndej që bëndaljen të gjithë tash i vokë. Me shkallë është të shkallë, atë të shkallë të shkallë. E gjitha e shkallë. O, ty të zgjerojt, apo? Si plash? O, është mjaftushëm, është mjaftushëm si plash. Jo, si plash, plash. është mjaftushëm, da. Plash historik. Aksesore.
Fytyrën e një zone historike, siç janë zonat historike, sepse ka dhe një arkitekturë të tillë, si nga koha e Trekta e Italisë dhe atje zonë tregtare. Pa jo vazhdon të mënyrë që... Duhet shkoj dhe të poli turistikë të gjitha. Dhe logika e që kjo do lidhet në forma të ndryshme në shëmitorin dhe të poli turistikë. Shëmitorin janë tërkohë vazhdon këtu, pas taj kemi shkallarën këtë, dhe ta në dretit të shkuar... Ana dhe. Ana e dedit, që së vazhdimi ishtë anë e kemi dhe ndër fundime. Kjo është, kjo është maternitetin që diskutim. Po në qofë se do bëhet, në qofë se do bëhet kjo, duhet të shponsim të shumë. Kjo është e fitesh. Do e ndërtuar pa leje, me siguri. Në për të së tojë janë legalizuar. Pa tjetër në të shimë, pa kone për të së të thuar këtë djetë. Janë shuar. Janë angullu atje. Në teritorin e maternitetit, dhe? Kjo e gjitha duhet hiki. Dhe aty të bëjmë muzeun arkeologjik. Edhe aty të jetë një destinacion turistik fantastik. Ja shumë një shumë të shme palmën. Palmën në mesë në tesë. Po shumë preja, këtu, këtu. Je më i mbrekullushëm. Urdra? Je më i mbrekullushëm. Jo, ma ashtu duken, por nuk jam aqë i mbrekullushëm, jo. Je më i mbrekullushëm. Ajde. Tu janë kush pjesa që vazhdojnë shqipitoria, dhe po gjithër të në portën. Dhe to kemi... Vazhdo në poshtë, o? Po, vazhdo në poshtë dhe shkon të eskallarët. Në rëtoj që kemi nga që nga tijën tjetër, po, të mundin që të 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 Bukurie madhe është. Më të kajtë. Bukurie madhe është. Dhe natën kjo do jetë fantastike fare për prej. Përëm duhet pastruar pjesa kësejt duhet... Po letë e privatë, unë të në kosem duhet pastruar të amari pa të tjetë. I duhet të në pro private, bë e kështu, që ti jesë në rajbë. Mund të rinë të dhe një që, si mund të rinë të dhe një që. Betë si i jebet një ide, se si ta sistemojnë. Aty, Ti sport, sporti, ti sistemi natyral. Tani deporti kemi nevojë për një dietë kalade zonë kryeminist. Sepse kuazirat nuk arrin të ankorohen, janë detyruar të qëndrojnë në radhë dhe që aty në mjetë të vogla vresin turistët. Po më është me të të Ksamilit, me projektin Ksamilit. Oh, i kemi avancuar po gjë, atë është ministri. Kemi ngritur grupin negociator, është miratuar në parim nga banka botërore shtesa e financimit, që është pjesë e këtij programi që po bëjmë. Di prapo. Po, jemi në projekti është gati, projekti urban? Jo, projekti urban nuk është gati. Por ato shtesa e kredit financimit janë në banka. Po, projekti është të fikuar shumë. Po, po, dhe familje vajgati. Sa më do bëhet patjetër. Proces është përshpejtuar. Sa më di është ka potencial do të. Është fantastik fare, po u bën me këtë. Ku je më erdhe, ndalo, dhe ali. Partia jote është, së partia ime. Po e bëllë gjithë, e bëllë shumë. Ani se kësha zbulur, dhe vjetëra. Të kishim të deri dhe sa dhe është me dhe. E po të të dinim ne që zbulonim deri, se ata zdin as not. Që më zbulur, dhe.